ndedhje. Është gjithmonë kënaqësi kur ju vini në studio, zoti Nesho. Në një kuptim, po ta shohim me një lloj zëmër, jo vetëm butësie, por edhe një lloj tendence për të kuptuar gradientin e traumës. Është i kuptueshëm nervozizmi publik i zotit Rama? Pa diskutim. Është në moment krize, sepse këtu ai e ka gjithë mekanizmin për ta kontrolluar situatën. Atë që ka problem është sigurisht ajo imazhi që krijon në vendet rëndësishme, perëndimore, e cila në një farë mënyre prish atë gjithë perceptimin që ai ka krijuar me shumë kujdes që nga fillimi. Domethënë, për Ramën, ajo që kishte rëndësi ishte të projektonte veten e tij, një piktor, domethënë me një demokraci, edhe ata që kishin kontakt me të nga bota jashtme thoshin ç'a dom shumë Shqipëria. Një njeri i cili mendon nga bota e artit, kur një njeri i dedikuar nuk mund të devijojë në gjëra të tjera. Nuk mund të vjedh një piktor, nuk mund të vjedh një mal. Dhe ai e krijoi këtë perceptimin e jashtëm, edhe me një drejtim tjetër, sepse ishte një lider që e kuptonte që duhet ishte klientelist. Në qoftë se doje të punoje tokën tënde këtu në Shqipëri, sigurisht duhet ju jepje pa kondita, pa respektuar interesat kombëtare, çdo gjë, vetëm që ti të ruaje ato interesat e pushtetit. Kjo ishte e gjitha me pak fjalë. Dhe Rama, kur vjen situata të tilla, sidomos TG3 që dha një emision tronditës për ne, ju e thatë mirë në hapjen e këtij emisioni që ne kemi 12 vjet që po e shikojmë që një grup i dyshimt ka marrë pushtetin, një grup e cili që në fillimin e herës e projektonte veten e tyre sikur ishin misionar. Mendon, Rama thoshte në vitin e parë të qeverisjes që unë nuk jam politikan, jam misionar, do më thënë do bëj gjëra të mëdha. Dhe brenda këtyre gjërave të mëdha, sigurisht ishte gjithë ky projekt i cili ka sjell në një shkatërim të plotë të Shqipërisë. Po ta shikosh, nuk ka asnjë ide për zhvillimin e Shqipërisë. Shqipërinë e ka kthyer, si thatë ju, më shumë se 1 milion brenda kësaj dekade, ka lënë Shqipërinë si të pashpresë. Shqipërinë e ka ndarë në lokma, ta quajmë tamam, për t'i përfituar, si që tha dhe ish në kryeministri, duke i dhënë këto lokma, duke ngrënë qofte në verandë, kaq thjeshtësisht, e ka kthyer në një vend të shkret, kur me idenë e një pronari rentier që me miqtë e tij, të cilët i ka rrotull, do të administrojë, do të marrë fondet edhe do të... Zoti Nesho, natyrisht në raste të tilla në Shqipëri dhe në botë përgjithsisht është normale, bile është e zakonshme, unless në qoftë se ti e mbretëresha që never complain, never explain. Këtë qëndrim e kemi adoptuar dhe ne. Nuk merremi me qelpsirat e zakonshme dhe as me gomerët e deklaruar. Por ka njerëz që kur përballen me situata, qoftë edhe artificiale, ata e kanë shumë të kollajshme të hedhin gjyq. Dhe kryeministri sot ka bërë deklaratë të fuqishme, nervoze. Ai e ka quajtur sikur sjellja ndaj tij, familjes tij dhe njerëzve rreth e rrotull tij është e ngjashme me tipologjinë e sjelljes italiane kundër o ndaj shqiptarëve të fillimit kur ata trajtoheshin në mediat italiane si vrasës, vjedhës dhe njerëz si më thënë të një niveli të dytë. Dy pyetje më dalin natyrshëm këtu. E para, është e ngjashme kjo si situatë nga pikpamja e trajtimit të medias italiane? Dhe e dyta, mund të jetë kaq jo profesional, vetë shkatrus, budala, stafi, drejtues i një programi 25 vjeçar, si që është reporti i Rai 3, jërë zakonisht i fuqishëm në median italiane publike, që të bëj gafat të tila që mund të hedhin nga Shqipëria në gjyq një njeri dhe ata, si me thëmë, të shkojnë me bishti ndërshal, si lexoni ju këto dy momente? Në fakt, ju keni drejtë dhe ju e bëtë shpegimin, një stacion televiziv si Rai 3 me këtë eksperiencë të jërë zakonshme, por edhe me një grup juristës që punojnë për çdo emision, sepse ata duan që t'jenë të paprekshëm nga sulmet që me drejt qytetar, institucione e tjerë, kur përfshihen në emisione investigative, mund t'i hedhin në gjyq. Nuk mendoj që është rasti i tillë. Kemi një rast që ne vetë, duke jetuar në Shqipëri,
kemi disa një diçka më të thellë që në Shqipëri është tashmë një katastrofë dhe kjo raporti i ka dhënë vetëm atë si përfaqen e, ose majën e icebergut. Ne që jetojmë këtu e dim shumë tepër, nga dita në ditë skandalet të çdo lloj, marrje dhe grabitje direkte, pa patur asnjë gjë. Të gjitha këto, dhe unë mendoj që ka një seriozitet, por ka edhe një backup team, i cili gjithmonë që e mbulon fact finding. Po, edhe në realizimin e misioneve të tilla janë më tepër se 100% të sigurt në realizimin. Por unë dua të them që kryeministri edhe në sulmin edhe në idenë që ai ose antar të lartë të administratës, si është zoti Agaçi, të cilët kanë thënë që ne do të hedhim gjyq, mendoj që kërkojnë kohë për të rregulluar dhe kam një përshtypje që kjo mund të jetë edhe një batutë e thënë për tregun e brendshëm, që unë jam shumë i nervozuar o të jetë në gjyq ata, do trëmbe. Po, siç e bëri me Bildin, edhe ai një artikull shumë i fortë dhe pastaj arritin një marrëveshje, sepse kur janë personazhe të një narkoshteti, dihet se një pjesë e mirë e parave të cilat qarkullojnë në mënyrë të palishme në Shqipëri dhe ne jemi sot jetojmë, vjen edhe për kurimin e figurave ose lobingun në vendet perëndimore. E kjo është shumë e qartë dhe duke thënë që unë do të jetë në gjyq, duket sikur është tepër i sigurt përpara opinionit publik, në anën tjetër përpiqet në çdo mënyrë që ky gjyq ose të shtyhet në kohë me të gjitha format indirekte të punës ose pasaj të tërhiqet kur ka dalë diçka tjetër dhe është haruar. A është i drejtë paralelizmi që me një lloj perfidia, me një lloj kështu kopirllëku kryeministri bën në këtë rast që ta trajtoj trajtimin mediatik të reportit në Hotspot Albania me trajtimin mediatik që Italia e viteve 90 i bëri shqiptarëve të cilat e invaduan e pushtuan Italinë në një mënyrë tipike reale fizike dhe atje nuk kanë shkuar vetëm njerëz me kravatë, ata ishin ata kishin një dramë të madhe ata njerëz dhe trajtimi që pastaj ata e bindën Italinë. Duhet thënë, edhe Italia ja ngriti kapelen atyre sot. Ata janë të ingranuar në jetën italiane shumë suksesshme, një pjesë me biznese. Si më thënë, ju duket i drejtë ky krahasim? Jo, në asnjë mënyrë ju e thatë. Ata mbijetuan një situatë të vështirë, ata ishin në një farë mënyrë heronj, që vinin nga mizeria shqiptare për një bot që gjithë dëshironin, dhe nga ana tjetër, kurse ky është një njeri që edhe atë që u bë gjatë këtyre 30 vjetëve të një demokracie të brishtë, tani ka marrë kazmën edhe po e shkatëron të gjithë. Është korrupsioni që është diferenca shumë e madhe. Në këtë rast kemi një rast korruptiv, të palejushëm, që moralisht nuk mund të krahasohet me njerëzit të cilët sfidojnë çdo gjë vetëm për të realizuar një të ardhmë më të mirë. Për para se t'ju pyes për një sjellje me 18 standarde të ambasadave të huaja në Tiranë, pra jo me 2 standarde, siç do kishte qenë normale, por me 18 standarde, sepse me një lloj disregardi për atë që ndodh në vend, janë të largët, të fuqishëm, të pasur, të qetë, dhe thon hang shikoka se jeni ignorant botë tretë dhe e meritoni këtë ngjarje. Kështu të paktën është materializuar sjellja e tyre gjatë këtyre kohëve, por përpara se t'ju pyes për këtë, dua t'ju pyes pak për një element tjetër që është vënë re nga reporti. Kur u diskutua ngjarja për inceneratorin, për inceneratorët në përgjithësi, për edhe për inceneratorin e Tiranës natyrisht, bëri përshtypje se një numër mbi 10, se 12, 14, 18, nuk e di të saktë, vendimesh ndër ministeriale u morën brenda 8 orëshit të punës, pra nga 9 deri në 5, dhe të gjitha këto e çonin në analizën e përgjithshme që u bën atko nga analistë në Shqipëri, që e gjitha kjo ishte rrotulluar ose le të themi me një lloj e konceptuar, e realizuar, e shtyr edhe e kujdesur nga ana e zotit Agaçi, atëre si sekretari përgjithshëm i kryeministrisë, natyrisht zoti Agaçi u përmend atëre. Duhet të thënë që
Zoti Agaçi ka ruajtur ose Angelo siç e thresit me dashuri brenda kryeministrisë. Duket që ka një sjellje shumë interesante. Shumë pak njerëz ja njohin dhe fytyrën në Shqipëri. Po ai për herë të parë ka dalë shumë fort këtë herë. Bile nuk e di, kishte një imazh gati tano karidian, nëse do mund ta themi kështu, nga pikpamja e vizionit, se padyshim është njëri i mirë dhe s'kemi asnjë gjë kundër në këtë rast, absolutisht asgjë personale, po fakti është që Zoti Agaçi për herë të parë dhe bile nga një media e huaj italiane ku ai ka lidhje të forta, njohjet padyshim, diskutohet në këtë dritë jashtëzakonisht të errët. Pra praktikisht tek Rama janë shpartalluar publikisht të gjithë me përjashtim të zonjës Pishga. Për të cilën uroj me gjithë zemër që të mos shpartalohet publikisht, nga që personalisht e kam gjanë. Dhe të kështë që një thyerje personale, individuale. Mendoni ju që duhet jetë dramatike për kështjellën në këtë rast? Sigurisht, se është mbajtësi qercave. Edhe është një njeri kyç në gjithë veprimtarinë. Kemi parasysh atë Ram i cili thotë që unë nuk shikoj as vendimet, po i firmos fap e fap e fap. Do të thënë, ka një njeri tjetër që i përgatit çdo gjë. Tani ne nuk mund të gjykojmë pa patur fakte dhe kjo është çështje e drejtësisë, por janë shumë fakte kompromentuese që dalin edhe nga ky dokumentar dhe duhet parë. Ju dhat një rast që është çështja e firmosjes 14 vendimeve të gjithë qeverive në mënyrë perfekte brenda një kohe të shkurtër, brenda një dite. Kjo tregon që duke ditur edhe njohur që gjithë afera dhe industria e gjeneratorëve, ku bëjmë një parantesë këtu, pastrimin e qytetit edhe atje ku ju keni studiuar edhe në New York edhe në vende të tjera, sigurisht e bën mafia. Do të thënë njerëzit e kanë në këtë këtë domen dhe nuk duan, sepse bashkë me pastrimet e qytetit bëjnë edhe ato pastrimet që duhet bëjnë në eliminimin e personave, heqjen e fakteve të tjera. Unë mbaj një mend kur kam qenë ambasador, një rast shumë i mirë që kërkon një industrialist, sa ishte hapur atëherë, ishte 2005, edhe më thotë që të bëjmë inceneratorët në Shqipëri. Edhe unë po më dora ato shënime që mbaj, se kisha iden se që mund të bënd. Dhe pasaj hoqi ekipin e ti dhe që ndruan bashkë dhe më tha, dëgjoj, tha, çoje këtë gjë te kryeministri, tha, se ai dhe ti, tha, do jeni multimiliarder gjithjetën. Vetëm kaq, them unë, vetëm të zbatojmë, vetëm shko thuaj, tha, ta aprovoj. Që nga kjo u trëmbë, e lash fare, se thashu, këtë do të jetë në gjithë mërshme, e kupton tani pse bëjnë 14 vendime brenda një dite. Edhe pse kanë bërë këtë, edhe pse janë bërë deklarata shumë të forta në atë kohë që Shqipëria nuk do djegje se është një vend i vogël, pse të bëhet tym i madh këtu kur ne mund të ndjekim mekanizma. Do të thënë kjo industri dhe në qoftë se janë njerëz të tillë dhe ne nga dita në ditë po shikojmë që këta po funksionojnë si një grup i organizuar, të cilët kanë për qëllim vetëm gjvatjen e Zoti ambasador, unë dua t'ju bëj juve pyetjen e fundit në raport dhe në raport me sjelljen e ambasadave të huaja ku për shkak të pro-amerikanizmit shumë të madh genuin që ne kemi, dashurinë e madhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për atë vend të jashtëzakonshëm që ka gjeneruar ëndra për demokracinë. Kjo përfaqësi ka kaluar një fazë është pak të them të çuditshme në raport me sjelljen, me komunikimin, me grupime të ndryshme brenda shoqërisë ose politikës shqiptare. Fjala vjen, e ka patur gjithmonë shumë mirë në dukje me qeverinë dhe me kryeministrin, kur është mërzitur privatisht, me gojën mbyllur, pa deklaruar asnjë gjë, siç mund të konceptohet nga vëmendja diplomatike, po jo domosdoshmërisht, se ne jetojmë për mesazhet, edhe indirekte, edhe body language. Ndërsa me opozitën e ka pasur të çuditshme. Ka qenë hapur, ambasadoresha ka kërkuar që Zoti Berisha të largohet nga pushteti, nga PD-ja, nga jeta politike, nga jeta mundësisht, po mendoj aktive e politikës, ndërsa e kanë pasur gjithmonë shumë mirë me Zotin Basha, për të cilin tani më Shqipëria s'ka më dyshim se çfarë ka bërë, si, pse dhe qysh. Kam një pyetje në këtë mosh,
Mbasi e kam njohur dhe e njoh shumë mirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës se nuk ridot pa par në mëngjes me kafe çfarë ndodh me atë vend. Jo më me italianë, tani më e kemi. Mua më pëlqen shumë shpreha we are in the world because of the most of all because of the American interests. Pra ne jemi në botë për shkak të interesave amerikane. Very right. Shumë sakt. Po sikur interesat amerikane të jenë në të kundërt me interesat e vendeve të veçanta. Në këtë rast për shembull, të jenë në të kundërt me interesat e demokracisë në Shqipëri. Pikërisht. Do t'i shkonte, do t'i shkonin përfaqësuesit e Shteteve Bashkuara të Amerikës realizimit të interesave amerikane për të krijuar për shembull në Ballkan dhe në Shqipëri një stabilokraci duke mbajtur në këmbë Vučić dhe Rama? Kjo është pyetje tamam që tregon edhe realitetin që po ndodh sot. Ne kemi patur, ka patur një ndryshim të diplomacisë amerikane. Një mos vëmendje, sidomos në rajonin e Ballkanit, pasi mbaroi George W. Bushi me idenë e tij për efektin domino të demokracisë dhe pranverën arabe, me një ide shumë të mirë, por të paralizueshme, duke ditur edhe kushtet e rajonit. Atëherë vëmendja për Ballkanin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishte shumë minimale. Ata bënë një shprehje dhe thanë që në strategjinë tonë kombëtare ne do të kemi vëmendje nga Ballkanin kur preken interesat e sigurisë kombëtare të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Po kjo është një frazë që nuk dihet kush e përcakton atë që përbën një interes strategjik edhe të sigurisë për Shtetin e Bashkuar të Amerikës. Prandaj kishte një tërheqje larg vëmendjes. Erdhën të gjithë administratat e tjera, duke patur administratën Obama, me presidentin aktual ishte në postin e zëvendës presidentit, ata patën një tërheqje, siç e bën në lindjen e mesme, ashtu edhe këtu, dhe filluan që ajo që është elementi kryesor në rolin që thatë ju të rëndësishëm të Amerikës në gjithë botë, demokraci promotion, do më thëmë promovimin e demokracis, ata e oqën dhe kaluan në një politik pragmatiste, duke ditur që politika jashme është me konjunkturat e momentit të krijimit të një situate stabiliteti dhe të realizojmë atë paqen, nuk na intereson më shumë, sepse ne nuk kemi kohë, të tjerët kanë interes për ne, por ne do të shikojmë nga zhvillimi i botës dhe konfliktet që mund të na shkaktojnë në të ardhmen. Në të ardhmen. Dhe tani, çfarë ndodh? Kjo ishte situata në Shqipëri, dhe në këtë moment të mosvëmendjes, grupe interesi, siç ka qenë Alex Sorosi me fondacionin e shoqërisë afër, menduan që stabiliteti i Ballkanit duhet të ishte dhe të realizohej me figura të tilla si Vučić dhe Rama, të cilat mund të jepnin një paqtim, domethënë dy figura, dy aktor, të cilët ishin vëmendjen nga Kosova, ndoshta e sakrifikonin atë, por realizonin një paqe dhe stabilitet midis shqiptarëve dhe serbëve si dy fuqit kryesore dhe kjo është e ardhmja. Pse e bënin këtë? E bënin me idenë, ndoshta edhe naive, ndoshta edhe të përfitimeve financiare, se grupe të cilat lidhen me përfitimet e familjes tyre, edhe tani që po e shikojmë që ekuacionet po mbyllen, është pikërisht ajo ideja e Vučić që të jetë një qendër e paangazhuar, mundësisht gjithë Ballkani perëndimor, i baraslarguar si nga perëndimi ashtu nga linja, pra që të bëhet një Jugosllavi e re. Ere, me interesa të ndërthurura që kush fitojnë, fitojnë sigurisht ato kompanitë mëdha financiare që kanë përkrajv politike dhe bëjnë mundësim e realizimit kësaj skenari. Dhe tani e kam të ambasadat. Duke mos patur vëmendje dhe duke propozuar skenar që zën vend dhe këto si vënë, për shembull nga fondacioni shkojnë edhe realizojnë te Atlantic Council, janë 2-3 Heritage Foundation, të cilat i japin staturën gjysmë shtetërore dhe të një vendimarrje tepër të rëndësishme që çdo administrat nuk mund ta mos ta konsideroj. Dhe duke e bërë si një projekt zyrtar, atëherë realizojnë në mos partjen e një politike të jashme institucionale në munges, këta zyrtar, duke përfshirë edhe ambasador, edhe punonjës të rangut deputy assistant secretary of state, që janë burokratët e nivelit të lartë, këta janë të prirur të shërbejnë interesave të grupeve të interesit, për arsye se çfarë kanë? Ata kanë pushtet.
ata ju bëjnë, mundsojnë karrierën, i çojnë në një post të dytë ambasadori dhe të tjerë, sepse nuk ka ndonjë politik e cila të ketë zënë rënj. Dhe kështu marrin dhe bëjnë arin, domethënë që jo vetëm të marrin një aksion në mbrojtje të disa figurave të paramenduara brenda skenarëve, siç ishte zonja Kim me Ramën, por arrin deri në idiotësi që kërcënojnë një gjysmën e popullsisë shqiptare, thonë do të anbar. Domethënë është një shprehje e uazuar. Unë bëj një parantezë këtu që është dhënë nga ndonjë terrorist i grupit të Ramës, i cili i njeh këto gjëra dhe i ka thënë thuaj kështu, sepse i kujtojnë shqiptarët Enverin. Enverin edhe do trëmben e tjera. Domethënë kjo është një makinacion që nuk ka gjë të bëjë me diplomacinë. Dhe gjitha këto tregojnë pikërisht atë situatë që ju me drejtë thoni që edhe interesat e Amerikës sot që shikon dëmtohet jo vetëm nga keqqeverisja e këtij vendi, korrupsioni i këtij vendi, po edhe mënyrën se si trajtohet dhe elementët të diplomacisë amerikane futen duke mbrojtur këta element të korruptuar. Domethënë, këta bëjnë që populli në shumë raste të shikojë që diçka nuk shkon. Që kjo dhe një pjesë e mirë mendojnë që është Amerika, që vendimarrjen do ta marrë Amerika si e tërë, nuk e di që aty janë 3-4 veta të cilat marrin një vendim dhe shiten si për kaq kohë me atë lobingun e tyre, me përkrajen që kanë organizata ndërkombëtare, që dihet që roli i Amerikës ka dhe rolin e leadershipit dhe i quajnë si politikë zyrtare. Dhe kjo është shumë e dëmshme. Unë mbaj mend një rast kur kryeministri Rama kërkonte me dohe mos të takonte presidentin Trump dhe bëjnë një përpjekje madhe në New York, dhe zëvëns presidenti Pence e refuzoi takimin e tij. Dhe në formën e dëshpërimit me një nga kolegët e qeverisë tij tha: "Mua nuk më interesojnë këta. Mua më interesojnë që takimet me personalitetet e huaja të larta si në Amerikë që të bëj presion atyre ambasadorve atje se kjo është si e menaxhojon situatën." Do më thënë, tamam brënda një skeme mafioze për të siguruar interesat e pushtetit ti. Shumë qartë. Do më thënë, nuk ka të bëj me atë idealizmin që ne e shikojmë të politikës. Dhe kështu funksionon. Dhe në këtë sens, jemi tamam në fund, ambasador, në raport me një pandehmë që ne gjithmonë e kemi për erë të 433. Nuk e di pse kemi shumë qejf të përsërisim dhe të kërkojmë të njëjtën gjë që ndodh ose nuk ndodh, por kjo nuk varet nga ne. Ne kemi menduar që dhe ka një pretendim nga analistët që zoti Lu për shembull pati elemente dhe institucionale nga Departamenti i Shtetit, por dhe sjellje personale individuale. Domethënë ambasadori është padyshim një shtetar, por është edhe njeri. Se po të mos ishte kështu, një ambasador i Shteteve të Bashkuara nuk do kishte vdekur si për një njeriu duke bërë palestër. Pra është njeriu, është dhe shtetari në këtë mes. Njeriu mund të bëjë gjëra nga më të ndryshme. Luja aty ku ka shkuar ke në Pakistan është diskutuar për gjëra që në diskutimin si me të teorik të public diplomacy nuk ka pika takimi, edhe ka elemente shumë të kritikueshme nga mediat dhe njerëzit në Pakistan. Po zonja Kim, e cila erdhi tamam si Beti, do të thotë erdhi me një imazh dhe u largua me një imazh të shkëlqyer e shëmtuara Beti, e bukur Beti, po nuk është problemi i pamjes së jashtme, është problemi i konstitucionit brendshëm shpirtëror. Një njeri që shkon gjithashtu shumë i fuqishëm Departamenti i Shtetit, që ishte shefi i Blinkenit dikur, edhe që, do të thonë, gjërat janë të paktën për ata që i ndjekin me kujdes këtë punë. Ka një shpjegim aty brenda për arrogancën, për, si më thënë, një dizinvolturën e të sjellurit për mënyrën se si shprehesh për të gjitha. Ambasadori i ri apo nuk ka më pritshmëri tani individuale më? Jo, unë mendoj që nuk e dim, do më thërë shambët ambasadori i ri me pritshmëri shumë të mira, ka shërbyer këtu, ka qenë një nga zëvëndësit e Karzi Bëntritit, unë e kam takuar edhe një natë, ka do më thënë rekomandimet të shkëlqyera nga Amerika, që është një njeri serios. Dua të them një element që ju me drejt e kapët. Po të shikosh, është publikuar në Shqipëri një dokument që thuhet që në Senatin Amerikan është lobuar me 10 milion dollar për 10 gjëra, të cilat fondacioni i Sorosit e ka bërë, dhe midis tyre ishte në një edhe ambasadori Lu që ishte në Shqipëri,
E kupton, lobimin për para se të mirte pozicionin në Tajikistan, ku ishte. Sa interesante. Po, e kanë publikuar, më duket edhe lideri i opozitës e ka thënë njerë që është dokument. E mund të gjej se kam edhe unë këtu, jo, po nuk, arxojmë ko në nuk këta. Shkojmë aq thellë këtu, sepse... Po, duat të them që janë edhe marrëdhëniet të tjela. E ajo është puna që e di kush është diferencat e ti e njef më mirë se mua Amerikën. Amerika ka vetëm një gjë. Ka kontrolin e pushtetit, po check and balance. Si mund të njohë një student, Amerika përmirë se ambasadorin shtetë e bashkërat Amerikës. Jo, mirë, po e kupton sepse e ke ndjerë, ke jetuar atje dhe është shumë më tepër, duke qënë student, thith disa gjëra që ambasadorin nga njëra dhe ka të vështirë që do koti mare. Por, vetë korrigjohet, ndoshta me gabime, ndoshta me kosto, unë kisha dëshirën dhe u përpoqja që mos nxjerrja një artikull, që vërtet kritikoj në mënyrë që të përmirsohet të gjitha këto tezat Departamentin e Shtetit që po bën një politik të gabuar duke përfshirë këtu politikën ndaj non-gratave të cilat është jo efikase, në një rast si në Bosnjë-Hercegovinë e pamjaftueshme, në një rastin e Shqipërisë skandaloze se e ka polarizuar politikën hapur në shtypin kryesor amerikan. Dhe është pres këtë javë që të votohet, po doja ta ndaja me ty se po kemi kohë për të diskutuar. Ti po shkakton val edhe në publikun amerikan, përveç atyre valve që shkakton në publikun shqiptar. Kështu është nganjëherë ka ndonjë kënaqësi të tillë. Ambasador Nesho, të falenderoj me gjithë zemër. Ju falenderoj. Është instruktive kur ju vini në studio. Ju falenderoj jashtëzakonisht shumë. Të dashur shikues, ne do takojmë pas pak minuta me Manjanin, sepse Manjanin do ta pyesim pak për Rai Treshin, për nervozizmin e kryeministrit dhe sidomos për përcaktimin, për inatin e madh që kryeministri ka në të gjithë media shqiptare. Kryeministri ka bërë deklarata në televizion kundër Agon Channelit, e kishte jashtëzakonisht inat, edhe ju e pa çfarë ndodhi, edhe ka bërë një deklaratë shumë të ashpër kundër Syri Televizion, i cili është një televizion ku punojnë njerëz, ku punojnë njerëz të mirë, njerëz gazetar, gazetar të përkushtuar, punojnë teknik, punojnë regjisor, punojnë montazhier, punojnë njerëz të apasionuar mbas fushave të rëndësishme si kultura, arti, sporti, njerëz që mbajnë fëmijët, familjet e tyre me bukë. Por e bëjnë këtë me shumë vështirësi, duke u radhitur, duke u angazhuar mençurisht në anën e të drejtës dhe të saktës. Tani, pse ka kaq të madh ky inatin? Unë personalisht e di mirë, por Manjani ka një ide vetëm pas pak minutash.